Jemi në Fandej, zyrtarisht jemi në Fandej, kështu që ju përshëndes të gjithë dhe ju dërgoj shumë puthje virtuale nga ekrani në TV Albania, edhe sot është takimi tjetër i radhës i zakonshëm, i përditshëm, po i dashur shumë midis nesh në këtë raportin interesant që kemi krijuar tani për të përcjellë shumë informacione të këndshme kam përshtypjen, po mbi të gjitha muzikë të mirë nga ato që të freskojnë verën. Se aq e pati freskia me shiunik, u mbaroi vapër sot prap, kështu që le të mendojmë se ishte thjesht një ëndër e shkurtër ajo që pam dje që ishte disi freskët edhe më këndshëm se ditët me vap të paktën për këtë jemi të sigurt. Sot shisa datë e bukur që është, domethënë 2 njisha është shumë e bukur, kështu që ato që kanë ditëlindjen sot e kanë një datë interesante shumë, kështu që mund ta shkruajnë dhe bio në Instagram, kam përshtypjen do ngjajnë shumë bukur. Diku brapa kam fshehur ujë, nuk shpresoj mos duket, nuk dukesh te uji, Gersi, ndoshta ti do më kishe thënë. Okej, si fshehim ca materiale, kështu që na duhen kur shkojmë tek muzika. Do qëndrojmë së bashku 2 orë sot, po mund të qëndrojmë sa të doni ju në të gjitha mënyrat e tjera virtuale ku ju referojmë kështu rrjeteve tona sociale, kështu që bëni mirë të na bëni follow në inlive.al. Më thot Armendi se sa jemi aktualisht, sa njerëz të mirë dhe të dashur dhe të bukur jemi bërë aty në inlive.al. 29.5, çuditërisht po qëndron 2 ditë kështu, dhe nuk para jemi mësuar të mos rritemi, se çdo ditë sikur rritemi shumë, kështu që është e rëndësishme të na bëni follow në inlive.al edhe të rritemi së bashku e të përcjellim informacione nga mënyra interesante. Tani më nuk është koha që blinim gazeta dhe i lexojmë në shezlon kur shkojmë të pushojmë, por rrim gjithkohës telefon dhe investimi vetëm që bëjmë gjatë verës është të blejmë një power bank që të sigurohemi mirë që bateria e telefonit mos na lej nga gjysma e ditës dhe mos na lej në balë. Po sa i takon internetit e kemi të zgjidhur, të paktën të rinjtë kanë të zgjidhur, ato që duan ta përjetojnë këtë verë me plot freski, me shumë aventura, me çmenduri, me dëshirë të madhe dhe të jenë gjithmonë ndryshe edhe cool dhe të karikuar me gjëra të bukura. Youth App është zgjidhja. Është një aplikacion shumë interesant dhe i veçantë dhe i çmendur, do thoya unë, që vjen dhe mundsohet nga Vodafone Albania, që shkret e thjesht për të bërë pjesë e përditshmërisë tuaj, mjafton ta shkarkoni nga App Store në smartphone-in që ju keni dhe posedoni aktualisht, të regjistroheni aty dhe çdo ditë do të merrni nga një surprizë e këndshme e do bëheni pjesë e komunitetit më të çmendur që ekziston aktualisht, që është pikërisht Youth. Kështu që një ndër gjëra që mund të bëni është t'i dhuroni vetes plot 199 GB falas, edhe këtë e bëni vetëm duke shpërndar kodin tuaj personal, kështu që share and win quhet ndryshe, edhe me të drejtë se shpërndan dhe fiton. Kështu që shpërndaj kodin personal me miqtë tuaj që sigurisht edhe ato janë Youth dhe fiton plot gati 200 GB bonus. Kështu që kjo është me vërtet një gjë e mirë që do ta zbukuroj muajin, verën e ku dëgjon se si doni ta ndani përdorimin e gigabajve, se mund t'i përfundoni edhe për një javë. Për këtë jam e sigurt. Tani, sot feston ditëlindjen Alesia, e cila është vetëm 23 vjeç, unë e kam patur shumë të preferuar, e kam dëgjuar krejt rastësisht nga këto sugjerimet miqësore me këngën I'm Yours, ku në fakt ishte një produksion ku akoma nuk ishte pjesë e një shtëpie diskografike, edhe ishte një produksion që Alesia në fakt është kantautori, i krijon vetë këngët e saj dhe kishte xhiruar klipin me GoPro duke u shëtitur rrugëve të lagjes. Dhe mbasi kjo e ka privuar për të transmetuar gjërësisht, po ka që vdeshë ta vinin re producent rëndësishëm muzikës që kishte më vërtet një zë shumë talentuar. Dhe sot e kësaj dite, numëron një sër këngësh të shëndëruara në hite, madje është vlerësuar me Best New Artist në Grammy në vitin 2018 dhe ka qenë në një farë mënyrë edhe kulmi i saj. Sot feston 23 vjetorin, ne pak më vonë do të cilët një ndër produksionet e saj më të suksesshme që kemi dëgjuar ndonjëherë. Do flasim për Malumën. Dhe gosta që shohin fandej do të jenë shumë të lumtura për këtë fakt. Në fakt Billboard
ka rënditur bashkëpunimet më të mira të Malumës dhe ne kemi konvertuar informacionin në një insert shumë simpatik që do ta përcjellim pak më vonë, edhe duke parë Malumën, edhe duke dëgjuar Malumën, edhe duke ndarë disa informacione interesante në lidhje me bashkëpunimet e Malumës. Do flasim për Camila Cabellon në dy versione, në këngën Señorita që po bën namin, edhe përveç faktin që njerëzit po i mshojnë shumë faktit që kimia që ekziston midis Camila Cabello dhe Shawn Mendes na bën mendojmë që janë në një lidhje, ndryshe nuk bën sens. Apo dhe kënga e saj më e fundi që është publikuar, ku e sjell Camila Cabellon shumë ndryshe në look. Të dyja do t'i komentojmë pak më vonë. Nuk do të mungojnë situatat komike për cilat do të flasim sot në rrjetet sociale apo në temën e famshme të In Life Pikal dhe In TV Albania. Dhe sigurisht do sjellim muzikë të mirë dhe thashëthemet kryesore të nxehta që kanë të bëjnë me personazhe shqiptar dhe personazhe të huaj. Do ta nisim me Alessia, në vajzën e ditëlindjes, e cila në 2015 lançoi një sër produksionesh edhe vetë një album të tërë dhe Wild Things ka qenë një ndër këngët më të suksesshme që numëron mbi 60 milion klikime. Mendosh që ishte starti i saj dhe sapo ja nisi dhe arriti që njerëzit ta pëlqenin shumë zërin edhe stilin e saj të veçantë. Ne nisim Fandej me gocën e ditëlindjes. Do ta nisim me një lajm shumë të mirë për Eraj Strefin, edhe të paktën fansat e muzikës së erës do të jenë shumë të lumtur, sidomos këto që janë të shpërndarë në përbot. Tani, së fundmi Era festoi ditëlindjen, ishte e ftuar special në një event që ndodhi në sheshin kryesor të Tiranës, e tjerë, është sigurisht në vëmendje të portaleve. Vazhdojnë të ketë sa thashëtheme të vogla që mund të jetë në një bashkëpunim me Elvana Gjatën, nga ana tjetër janë disa thashëtheme jo kaq të vogla që qarkullojnë që mund të vinë një bashkëpunim me Noizin, kështu që kam përshtypjen kemi çfarë të dëgjojmë. Në një kohë ku ne po pristim mbase këtë këngën e famshme me Noizin, se kanë filluar të flasin dhe me kode me njëri tjetrin nëpër komente, Era zbulon një tjetër surprizë. Jemi mësuar ta shohim duke kënduar në vende të ndryshme të botës, duke qenë se ka patur kolonën zanore të kampionatit botror apo europian. Çka kampionati ishte, se unë nuk shoh fare futboll, nuk e botrori, pas ka qenë me Will Smith që doja shumë të isha në vendin e Erës dhe Nicky Jam, kështu që është krejt normale tani të mendosh që Era Strefi do këndojë në vende ndryshme të botës dhe zyrtarisht ajo po fillon, po përgatitet për të nisur një turne botror dhe sigurisht këtë e kanë ndarë në rrjetet sociale dhe shumë fansat sa janë shumë të lumtur se ky është një sukses në nivel ndërkombëtar dhe ne i urojmë shumë po shumë suksese. E nis nga Londra, kështu që kush është në Londër të mos e humbas koncertin e Erës dhe performancat e saj. Nga ana tjetër, një tjetër shqiptare vlerësohet me çmim në Gjermani, domethënë vazhdojnë sukseset jashtë territorit shqiptar. Është Loredana, e cila sidomos kohët e fundit është komentuar shumë dhe nuk është komentuar për gjëra të mira, për incidenti që ndodhi në Zvicër, vazhdojnë të jenë akuzat ndaj saj, nuk është shqyrtuar akoma çështja e të tjerë, por kjo nuk e ka penguar Loredana për të bërë muzikë apo për të vlerësuar për këtë të fundit. Është zhvilluar në Gjermani një event i rëndësishëm i muzikës nga Sony Music, nëse nuk gaboj, dhe në këtë event Loredana është shpallur, është vlerësuar si reperja më e mirë në ceremoninë e rëndësishme të muzikës. Sigurisht që e ka gëzuar shumë ky lajm, jo vetëm Loredanën, po edhe Mozik, po edhe fansa të saj, dhe ka fituar kështu kundrejt emrave shumë të dëgjuar dhe të rëndësishëm aktualisht në Gjermani, kështu që një duartërkitje edhe për Loredanën dhe suksesin e saj. Ndrojmë atmosferë, një ndër vajzat më të komentuara është kokuqja më e famshme aktualisht. Është Rina, e cila vjen gjithmonë me projekte, shkakton gjithmonë zhurmën dhe nuk e shqetëson fare zhurma. Tani çka ndodhur? Ka qarkulluar në rrjetet sociale një video ku një vajzë me flokë të kuqe që për nga larg ti ve dorën në zjarr që është Rina, po bënte një sherr, po ziheshte me dikën dhe video është bërë shumë virale dhe njerëzit e morën si fakt të kryer që kjo është Rina. Më vonë ka reaguar Rina nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale ku thotë që nuk jam unë. Kjo video, e cila ditët e fundit ka pushtuar rrjetet sociale me pretekstin se jam unë, doja t'i paralajmëroj të gjithë fansat se unë nuk jam në këtë video dhe që jam gjithmonë kundër këtyre dukurive. Dhe e ka bërë të qartë duke e mbullur kështu këtë çështjen dhe këtë shëtitjen virtuale që po bënte video në fjalë. Gjëja e fundit është ëmbëlsia midis dy kunatave më të famshme të momentit, midis Dua Lipa edhe Gigi Hadid. Marrëdhënia midis Dua Lipa dhe Anwar Hadid po bëhet gjithmonë më shumë publike. Së fundi janë fotografuar duke u përkëdhelur në balkonin e një hoteli, siç edhe mund ta shohim, dhe ne na bën shumë përshtypje se familjarët e Dua Lipës nuk e ndjekin Anwar, e ndjekin Anwar në Instagram. Ndjekin ishte dashur e Dua Lipës në Instagram akoma,
Ndërkohë Diçja e Ditë është shumë dakord me këtë çështje. Kjo e fundit i ka komentuar disa emoji Dua Lipës në një postim, duke na bërë ne të mendojmë që i kanë punët yll si familje, edhe për të jemi të lumtur. Do të shkojmë tani tek Dua Lipa me Hotter Than Hell. Tani po që kemi histori interesante për t'i lexuar, po dhe për t'i qeshur me këtë histori. Në fakt, me një foto shumë interesante të Emilia Clarke, apo ndryshe personazhi kryesor, një ndër personazhet kryesor të Game of Thrones, Mother of Dragons, mund ta njihni gjithë, në Instastorin e Live.al dhe në Instastorin e TV Albania, u postua një foto ku po ju pyesnim, na tregoni situatën më komike që ju ka ndodhur në një moment as pak të përshtatshëm, për shembull një moment ku situata duhet të jetë serioze, duhet të rish urtë dhe mirë të mos flasësh, dhe të ndodh diçka që ti ja humb fare dhe krijohet një situatë komike që nuk shpëton dot prej saj. Marigona thot, okej, nuk e kuptoj fare se çfarë ka shkruar. My Insta, do të thënë, të hapësh Instagram dhe t'ja vesh emrin My Insta, më duket shumë risi. Më ka kapë qeshura në një intervistë pune, edhe nuk po të pyesim a e fitove vendin e punës, se dyshoj që ta kesh fituar. Sonile thot më vinte për të qeshur në orën e matematikës, kur zysha ishte me nerva në kulm. Në pasoja ti duhet të kesh dalë jashtë, madje dhe me një mungesë në minutë të fundit. Oksana thot kur isha në Zvicër, në fakt i ndodhi dikujt tjetër, po nuk na e ka treguar historinë. Një fance e Rina Balaj thot në klasë zysha drejtoria aty s'po fliste askush me mua, më zuri lemza dhe s'po ndalonte. Ose kolla ose lemza. Erila thot një rast vdekje në familje, gjyshja duke dash ti thot ngushëllime i tha na pas marr të ligat. Ndërsa Klara, kur je duke ngrënë vjen për të qeshur, edhe gati mbytesh. Sa po ndodhi mua, se po haja ca biskota dhe sigurisht Armendi gjen gjithmonë mënyrën më të papërshtatshme për të bërë njerëzit për të qeshur, dhe shumë mbyta edhe unë pak para se fillonte emisioni. Elsina thot jam gatruar duke folur dhe fjala ka marrë kuptimin më të keq të mundshëm. Që me shqipen kjo ndodh shpesh herë. Agel thot më kanë bërë shumë për të qeshur, Albina thot kam qeshur në një fatkeqësi, Ariana thot kur zysha më vërtet mua nuk e di pse më vjen për të qeshur, Ester thot në një vdekje më kapi e qeshura kur gjithë po qanin në qeshje me një budallik të shoqes. Këto janë me të vërtet, po me të vërtet situatat e sikletshme dhe ju e dini se si shpëtoni apo se si dilni nga këto situata. Ne do sillim një bashkëpunim tani, i cili sigurisht ka bërë namin, edhe është komentuar shumë, madje edhe është vlerësuar me çmime. Është i pari i kësaj lloji, i Little Mix me Nicki Minaj, Woman Like Me, është një projekt i tetorit të 2018-s. Në fakt sigurisht është pjesë e albumit të Little Mix, edhe ka fituar edhe çmim si video më e mirë në Brit Awards apo kënga më e mirë në Global Awards. Kështu që çmime ka marrë, klikime ka marrë, me do e mos edhe para kanë fituar. Më mirë se kaq nuk kishte ku të shkonte. Ne ndjekim tani këngën. Nuk e di nëse e mbani mend, po me siguri nuk e mbani mend. 2 javë më parë ne sollëm një ndër super hitet e momentit si Hot of the Day, ishte bashkëpunimi i shumë pritur i Camila Cabellos edhe Shawn Mendes, që të shohësh më parë aty ajo kënga, të komentosh më parë, domethënë këngën, zërin, të dy kanë zë të mrekullueshëm dhe megjithatë janë produkte të kompeticioneve të rëndësishme muzikore, kështu që këndojnë prej vërteti, e kanë edhe të vërtetuar në performanca live, apo kimi që ekziston midis njëri tjetrit, apo të skena deri diku eksplicite, apo lajmet që vluan më vonë që Camila Cabello dhe Shawn Mendes janë dy të dashuruar tani më, dhe po përjetojnë një lidhje të bukur romantike, i shohim bashkë në rrugë. Camila shkon e ndjek në për koncerte dhe bën description super të ëmbla dhe të këndshme për to dhe për zërin e tij, por nëse kjo është çështje tjetër që kam shtypur të diskutojmë pak më vonë kur senjorita ta sillnim edhe si cover song. Tani do të ndalojmë tek një produksion i freskët fare i Camila Cabello, po thënë ndryshe Camila është e ftuar speciale këtu. Kënga në fakt është e Mark Ronson dhe Find You Again është titulli i këngës. Ne kemi përzgjedhur si
hot of the day apo si të nxehtën e ditës. Sigurisht që kritika pozitive, një pjesë dërmuese e tyre kanë shkuar për vokalin e Kamilës si gjithmonë, dhe pjesë tjetër janë në drejtim të klipit, që është si një film aksion i shkurtër me ca vrasë që duan të vrasin Kamilën këto, po njëri nga këto dashurohet me Kamilën, Kamila është bërë bjonda e prishtë të shihte një brune. Madje kanë qarkulluar shumë foto dhe jo vetëm në media shqiptare, por edhe të huaj, ku luku i saj me flokët e lagura kështu bjonde deri këtu është komentuar si një ngjashmëri me produksionin apo me dukjen që ka patur Dua Lipa tek kënga Electricity. Po është të dyja gocat ngjajnë shumë bukur, kështu që ju dash mjaftueshëm informacion për ta parë me kujdes këngën, e ndjekim tani. Okej, është publikuar nga Forbes, se Forbes njerë në kaq në tjerë një artikull që të depresionon, domethënë, po ne i përcjellim, i sjellim me dashuri këtu në Fan Day. Është publikuar së fundmi një listë nga Forbes ku rendit kështu më të pasurit e vitit apo njerëzit të ndryshe, njerëzit që kanë gjeneruar më shumë fitime sa i takon kësaj periudhe së fundit. Edhe e para kryeson Taylor Swift, sigurisht me ndonjë shifër që po ta shohim ne, nuk do ta zgjumi për një 10 javë në radhë. Ndërkohë në vendin e dytë, si me më shumë fitime për gjatë kësaj periudhe, është mbretëresha e kozmetikës Kylie Jenner, dhe i treti është ai që mos pa merrte mendja fare se ç'bën Kanye West. Por të bërë kaq i pasur, një zotë e di, domethënë se si mund të fitoj ky njeri lek, kështu kot fare, është Kanye West i treti. Në listë është edhe Ed Sheeran, nuk mungon edhe futbollistët Lionel Messi dhe Cristiano Ronaldo e të tjerë, po top 3 pozionet kryesore, 2 prej tyre janë familja apo klani i famshëm Kardashian Jenner, që sigurisht është më se normale që mund të fitojnë shumë para. Ditën e djeshme, Instagrami ishte i gjithi me fotot e Meghan Markle që mbante të voglin e saj arshi, edhe pse shumë i vogël në fakt, ajo ka bërë një dalje publike sigurisht të paralajmëruar me djalin e saj. Ka qenë një ndeshje polo ku dy vëllezërit Prince William dhe Harry ishin përballë njëri tjetrit, dhe sigurisht Meghan Markle ka shkuar ta ndjekë së bashku me djalin e saj të vogël. Nga ana tjetër ishte edhe Kate Middleton, ishin të dyja në një pasdite të këndshme, mendoj, sigurisht që nuk qëndruan shumë, dhe sigurisht që në çdo dy hapa ishte një paparazzi që ishte i gatshëm për të bërë foto, që janë shpërndarë gjithandej. Kemi folur shpesh herë dhe gjatë për lidhjen midis dy vajzave të njohura shumë në Hollywood, Ashley Benson dhe Cara Delevingne, të cilat e kanë çuar lidhjen në një stad tjetër. Disa ditë më parë ne komentuam që vajzat po bashkëjetonin. Tani mendohet në disa foto që janë shkrepur në rrugë nga paparazzi sigurisht, po komentohet gjeri gjatë që vajzat mund të jenë fejuar, se kush i ka propozuar kujt nuk di ta them tamam në këtë situatë, po pasi bën pushime në Rivierën e mrekullueshme franceze, ne duket e kanë ndarë mendjen tani më për të çuar marrëdhënien e tyre në një tjetër stad. Dhe lajmi më shokues që mund të dëgjojmë sot është ai i ish të dashurës së Michael Jackson, e cila në një intervistë ka folur edhe një herë për të shumë komentuarin dokumentarin famkeq ku e akuzonin Michael Jackson për pedofili, dhe ajo ka rënë dakord me këtë dokumentar çuditërisht, edhe teksa përgjigjej pyetjeve thotë, unë mendoj që domosdoshmë që jam e bindur që Michael Jackson ishte pedofil, thotë, sepse kur më njoh mua, unë isha vetëm 12 vjeç dhe më kërkoi të kryenim raporte seksuale, të kishim raporte seksuale me njëri tjetrin, çka më bën mua të mendoj që ai ishte sigurisht pedofil. Dhe sigurisht të kanë shkaktuar edhe një herë një zhurmë të fuqishme në rrjet, akoma vazhdon të komentohet gjithë situata, disa kanë kërkuar që të bllokohet fare dokumentari, cilun e kanë parë, etj, kështu që se si do të bëhet ti muhabeti, unë nuk di të them. Do të shkojmë tek Taylor Swift me një këngë ku me të vërtet nuk i intereson për asgjë. Shake it off. Për të gjithë ato që janë mësuar të dëgjojnë më shumë se ç'duhet kritika negative, ne kemi diçka për t'ju thënë. Tani sigurisht që e thonë njerëz më të dëgjuar se ne, dhe ne thjesht e marrim përshtasim edhe sillen dhe e përsillim këtu në Fan Day. Unë mendoj që shpeshherë kemi nevojë të na thuhen ca gjëra të mira, siç thonë dhe amerikanët, fake it till you make it. Është shumë e rëndësishme që ta thuash shpesh diçka për ta besuar dhe për ta jetuar në versionin më të mirë të mundshëm. Tani, e para, arsye e shëndosh dhe e rëndësishme pse duhet të injoroni kritikat negative të tjerëve, është sepse i vetmi kritik i mirëfillt i vetes duhet të jesh ti, askush tjetër. Se më thoni pak, kush më mirë se sa ti apo se unë e din se kush është versioni më i mirë i vetes time, dhe si unë dua të jem apo kush unë dua të jem, kështu që vetëm unë mund t'i them vetes se çfarë nuk shkon dhe çfarë jo.
mund bëjmë një përjashtim të vogël që nëse duhet të jepni vëmendjen e duhur, janë vetëm mendimet e njerëzve të zemrës, familjarët edhe miqtë apo rrethi i ngushtë, që praktikisht ne jemi të bindur që janë njerëz me cilët ne shpenzojmë një kohë të madhe dhe janë njerëz që ti thonë disa të vërteta të hidhura në sy për të bërë ty të ndihesh më mirë edhe për të shërbyer në thelb. Se jo çdo e vërtet është e bukur. Edhe këtë e dim. Duhet kuptosh që njerëzit, dhe kjo është gjëja më e vërtetë në botë, nëse një njeri ka diçka jo të mirë për të thënë, aq më tepër kur e thot shpesh të fundit, është thjesht ajo vërteton edhe është një formë ndryshe për të treguar se sa i pasigurt është në vetvete ai person, sa i palumtur është në vetvete ai person. Kjo është dhe historia e tyre profileve falso, kështu që lërini le të thonë çfarë të duan, e rëndësishme është se sa do të ndikojnë tek ti, për vetë arsyeën sepse është një formë e këndshme që ato e mendojnë kështu, se kjo shkon dhe me nivel inteligjencë pastaj, se si të justifikojnë apo të nxjerrin atë palumturinë që ato kanë brenda. Nuk të njohin ty, kështu që nuk ka asnjë arsye sepse mund të gjykojnë. Prandaj nuk vlen kritika që mund të thotë njëri që të njeh nga jashtë apo nga një foto. Njerëzit me komente negative janë të vetmit njerëz për cilët ti duhet ndihesh keq apo duhet të vi keq, sepse e gjitha kjo janë thjesht njerëz me cilët keqe për shkak të mungesës talentit, nuk kanë kuptuar akoma se çfarë dinë dhe duan të bëjnë më mirë në jetën e tyre, nuk kanë kuptuar se sa e bukur është jeta e tyre dhe kanë qejf të merren me jetën e tjetrit. Dhe fundit fare, kjo pas ka qenë e fundit. Apo, kjo është e fundit. Më rëndësishmja është të kesh vetbesim ti. Domethënë, unë kam thënë shpesh dhe vazhdoj ta them dhe thot çdo artikull, çdo njeriu që ka lexuar dhe ka parë në këtë botë që gjithçka fillon dhe mbaron tek mendimet që ti ke për veten tënde. Ti vendos se do të shkëlqesh apo nuk do të shkëlqesh, nëse do të thuash të dua apo nëse do të thuash të urresh. Kështu që është ja më e rëndësishme dhe më e thjeshtë për të bërë në këtë jetë. Ne do të shkojmë tani tek një produksion i cili i takon 2018-s. Është një këngë e cila e ka zbukuruar filmin e famshëm Black Panther, i cili supozohet të ketë një vazhdim tani më dhe unë mezi po e presëm, ka pëlqyer shumë si film. Është Kendrick Lamar dhe SZA me All the Stars, që sigurisht që për janarit dhe deri më tani sa herë dëgjojmë e shijojmë në maksimum e sjellim. Po flisim për këto rastet interesante që më vonë ti kujton edhe të vjen për qeshur, po kur ndodhi nuk e do veten, ku në një situatë krejt pa vend të ndodh të qeshësh apo ndodhin situata komike në momente ku vetëm komik nuk duhet të jesh, duhet të jesh me vërtet serioz dhe i përqendruar. Kështu që për këtë po i pyesim dhe kemi patur goxha histori të çuditshme që keni shkruar në inlife.al në Instagram dhe në TV Albania në Instagram. Disa prej tyre do t'i lexojmë tani. Ana thot kur kemi raste familjare, edhe unë qesh pa fund, vende pa vend. E rëndësishme është të qeshësh, se do ta kesh gjithmonë një justifikim të shëndosh për të shpëtuar nga situata. Gena thot në intervistën e fundit të punës, kam qeshur dhe çuditërisht fitova. Okej. Bleona thot kur isha te kushërira ime, ishte një rast ku nuk duhet të qeshja, por se mbaja do të qeshun dhe kam qeshur pafund. Nina thot, Nina më ka pëlqyer gjithmonë si emër shumë. Nina thot, o zot mos ma kujtoni, është një tmerr situatë. Tejla thot, kur kishim provim, nuk po ndihmoja do të shoqin të kopjonte dhe qeshëm shumë. Val, çfarë note mori shoqja e cila si rrjedhoi nuk kopjoi nga që po qeshnit? Fiona thot, kur na bërtiste babi kur ishim të vogla, ne qeshnim me të madhe me motrën. Klesi thot, gjithmonë kur thot zysha çka ka këtu për qeshur dhe që vazhdon, na i thoni që të qeshim dhe ne. Kam përshtypjen që këtë e thon të gjitha zyshat se e mbaj mend edhe unë. Klara thot, tek mbledhjet e punës zakonisht qesh. Mirë se erdhe në grup, edhe ne kemi një moment ku qeshim, pastaj përfundojmë duke u zënë se bëhemi më serioz se ç'duhet, pastaj pajtohemi kur ka mbaruar mbledhja. Leona thot kur po garoni me shokun, por ai ra keq fare, thuaj se fluturoi. Okej, dhe kjo është shpesh kur dikush rrëzohet dhe në vend që thuash ai e mirë, a ndihesh mirë të vjen për të qeshur dhe mezi mban të qeshur, se është një moment ku ai tjetri është vrarë dhe nuk është e udhës shumë për të qeshur. Na ka dërguar dikush dhe një trëndafil të kuqe, përshëndesim shumë për trëndafilin e kuq që ka komentuar në inlife.al. Ne do të shkojmë tani tek një këngë e cila nuk është fare shakas, është nga këto këngë që ka plot 1 miliard klikime në YouTube, është ai multitalenti, me apo pak kaçurela është gjithmonë i talentuar, Bruno Mars, Just the Way You Are, është një këngë që vajzat të gjitha e dashurojnë dhe e duan shumë, se flet për një mashkull të dashuruar, i cili e do të dashurën e tij tamam ashtu siç është edhe e komplimenton nga fillimi deri tek fundi i këngës. Fakti që ka 1 miliard klikime nuk më lejon mua të them fitoj këtë çmim, pati këtë sukses, ushit kaq shumë etj, i tregon të gjitha, kështu që ndjekim bashkë.
Na jemi në çdo rrjet të mundshëm social, në rastet kur nuk bie Instagrami sigurisht, në @live.al në Instagram, në TV Albania në Instagram, jemi në Facebook TV Albania, është një kanal adapt në YouTube ku janë të gjithë programacionet e tanishme, po më përpashme nëse doni të ndiqni edhe të shihni për qefin tuaj, apo një faqe zyrtare web që është intv.al, ku mund gjeni informacione të shumta, jo vetëm në lidhje me aktualitetin, me çështjet e koklavitura të politikës, me çështje sociale, po megjithatë edhe lajme showbiz me personazhe të njohur shqiptar dhe të huaj studime, informacione të këndshme e të tjerë. Mos harroni të votoni për këngën tuaj të preferuar shqiptare. Duke qenë se nesër është e premte, është praktikisht takimi ynë i fundit, ne sillim chartin muzikor Like Ship Top 10, ku fal votave tuaja dhe një kalkulimi të thjeshtë, ne rëndisim këto këngë nga vendi 10 tek vendi i parë, kështu që e vendosni ju se kush do të jenë nesër këngët më të suksesshme të javës dhe praktikisht kush do të jetë kënga më e suksesshme e javës nëpërmjet Like Ship Top 10 që e transmetojmë nesër dhe e transmetojmë gjithashtu të dielën në orën 11 para ditën në In Radio në frekuencat 105.7. Të dyja nuk keni pse të humbisni, është një argëtim i këndshëm duke vënë theksin tek muzika më e mirë shqiptare dhe kjo më e dëgjuara aktualisht apo më e preferuar, ku sigurisht nuk mungojnë produksionet e shumta muzikore, remake. Të gjitha remake, rrallë herë janë kështu këngë të reja nga Hayat e Zhëja. Okej, mos harroni të bëni shëtitjen tuaj të fatit në Youth App, kësaj here për të krijuar një paket si çuado zemra. Është vetëm për të rinj, kudo ku jeni të shpërndarë, çdo qytet të Shqipërisë, është shumë e thjeshtë për t'i dhënë vetes eksperiencën unike të kësaj periudhe, kështu që mjafton të shkarkosh Youth App, i cili montohet nga Vodafone Albania, e të bësh pjesë e këtij aplikacioni të çmendur, komplet një tjetër dimension me shumë dhurata mbi të gjitha. Krijo paketën tënde në Youth, vetëm duke kombinuar minuta, mesazhe edhe internet, e duke fituar kështu përpos paketës që e bëre siç deshe, duke fituar deri në 10 GB bonus. Kështu që nuk besoj që ka ndonjëri që i thotë jo, ju të ka e kaq të bukur dhe të çmendur që është Youth App. Kështu që mirëpriteni në përditshmërinë tuaj. Produksioni i fundit është gjithashtu këngë me 1 miliard klikime, sot e pas kemi kapur me këngë shumë me klikime të frikshme. Është ai ideali super i talentuar i cili me albumin Scorpion bëri namin dhe me çdo produksion në të. Është Drake, vjen me God's Plan që e solli disi ndryshe, po sigurisht shumë të preferuar. Me Drake ne ju përshëndesim edhe për këtë të enjte. Takohemi nesër në 15:00. Mirupafshim dhe dhuroni dashuri.